الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الواحد الأحد فرد الصمد، لا إله إلا هو خالق كل شيء وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ادخلنا في عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك الفائزين في هذه الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. Falënderimet dhe lavdrimet më të përzemërta dhe më të sinqerta i takojnë krijuesit të gjithësisë, Allahu Xhella Xhelaluhu, të cilin e lutim për ndihmë, për udhëzim në rrugën e drejtë, dhe vetëm prej atij kërkojmë çdo gjë. Vetëm tek ai mbështetemi dhe vetëm atë e lutim, vetëm atij i falemi, vetëm atë e adhurojmë. Dhe e lutim të Madhën Zot të dërgojmë paqen, salatet dhe selamet e tij mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhis salam, familjen e tij të nderuar dhe të pastër dhe shokët e tij, të cilët ndoqën rrugën e tij dhe do ta ndjekin inshallah të gjithë njerëzit e tjerë deri në ditën e gjykimit. Allahu qoftë i kënaqur me gjithë të pjesëtarët të ummetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë, sot do të flasim për një temë e cila është thjesht dhe shpresojmë nga i madhi Zot se secili prej nesh e ka këtë gjanë në zemrën e tij dhe e ka të zhvilluar në zemrën e tij. Dhe ajo është imani, besimi. Dhe për këtë do të flasim sot në disa detaje. Dhe në fillim do ta filloj me kuptimin e fjalës iman ose besim. Për kthehet në gjuhën shqipe si besim, por gjithashtu ka edhe kuptim tjetër i cili është sigurimi. Të thamë kur Allahu Xhella Xhelaluhu vendos besimin në zemrën e besimtarit, në të njëjtën kohë ka vendosur dhe sigurimin në zemrën e tij. Dhe thamë besimtari kur ka iman, ai ndihet i sigurt. I sigurt se Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili e drejton atë. I sigurt se ai nëse do të shkojnë sipas rrugës së krijuesit të gjithësisë, do të jetë gjithmonë i shpëtuar. I sigurt se nëse do ta falin namazin, do ta japin zekatin, do ta agjërojnë Ramazanin, do të jetë gjithashtu i shpëtuar në ditën e gjykimit. Dhe thënë Allahu Xhella Xhelaluhu krijon në zemrën, në shpirtin e njerëzit, nga besimi krijon këtë siguri. Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an në ti famlart, ju është drejtuar juve me këto fjallë, ja e ju e ledhina amenu, në shumë versetet e Kur'anit. Ja e ju e ledhina amenu, o ju të cilët keni besuar. Kjo është një emër shumë i madhë për ty. Allah të kanë dëru, të kanë gritë ty, duke të quajtur besimtar. Je një njeri, je një person i cili ke në zemrën tënde besimin. Besim në çka? Besim në atë të cilën ti nuk e sheh. Besim në atë të cilën ti nuk e sheh, por zemra jote e beson. Besimi ose imani është thelbi i çdo mirësie. Njëri i cili ka iman, ai prodhon vetëm pozitivitet. Sepse fjalët e tija janë pozitive. Sepse veprat e tija janë pozitive. Dhe çdo gjë e cila e rrethon këtë individ, këtë njeri besimtar, është pozitiviteti. Pse? Sepse ai ka imanin, ka besimin në zemrën e tij. Prandaj besimi është thelbi, është baza e çdo mirësie. Kur lexojmë librin e Imam al-Tahawi, Imam al-Tahawi është një prej dietarëve të nalt islam, të cili, i cili e ka trajtu temën e imanit me detaje. Dhe e ka përcaktu imanin me këto fjalë duke thënë: El imanu huwa al iqraru bil lisan wa tasdiq bil janan. Imani, ka thënë besimi, është përsëritja ose thënia me gojë të njeriu, dhe gjithashtu besimi me zemrën e tij.
Përvetësimi, tasdik, dhe thanë përvetësim me një sinceritet, një besim në zemrën e ti. Dhe thanë gjindet në zemrën e ti. Është pjesë e shpirtit e ti. Kjo është imani, ka thanë. Thuhet me gojë, dhe thanë fjalët, për shembull, ashhadu an la ilaha illallah, ti dëshmon me gojë, se nuk ka asgjë tjetër përveç Allahut, por këtë dëshmi të cilën ti e bën me gojë, e ke të themeluar në zemrën. Ky është imani sipas përshkrimit të cilit i ka bën Imam al-Tahawi. Gjithashtu thot Imam al-Tahawi, wala yakhruj al-'abd min al-iman illa bi juhudi ma adkhalahu fi. Dhe njeriu besimtari nuk del nga imani përveçse nëse refuzon atë të cilën ai ka pranuar përpara. Nuk del njeriu nga besimi nga imani përveçse nëse refuzon kundërshton atë të cilën ai ka pranuar përpara. Kundërshton Zotin. Dhe thanë thetë që nuk ka Zot, nuk besen Zotin. Por, gjunahet të cilët njëri u bën, nuk është se ahepur imanin nga zemrën e tij. Dhe thanë, disa njërës mund të rëshasin pak nga rruga. Disa njërës nështë nuk e falin namazin, por e besojnë se namazin është yllë islamin. Disa njërës ndoshta bën gjunahe, bën mëkate, por prap kanë imanin besimin në zemrën. Ai besimi nuk lund nga zemra, deri sa kur të kundërshtojnë ato principe me të cilat ai ka pranuar besimin. Dhe njëherë pranimi i besimit është kur ti deklaron dhe dëshmon se s'ka zot tjetër përveç Allahut. Gjithashtu beson te engjëjt, beson te librat e tij. Por gjithashtu beson edhe tek profetët. Ti Muhammedin alayhis salam nuk e ke pa, por beson se ka qenë i dërguar i Allahut. Ti Kur'anin nuk e ke pa duke u zbrit profetit. As shoqët e profetit nuk e kanë pa engjëllin duke i zbritur Kur'anin profetit sallallahu alaihi wasallam, por ata e besonin atë. Revelata, wahyi, i cili i zbrit te pejgamberi alaihis salam, ata e besonin atë. Prandaj kjo quhet, do thënë besim ose iman. Dhe ne besojmë në të atë të cilën ne nuk e shohim me sy. Gjithashtu Imam al-Tahawi në lidhje me çështjen e imanit ka thënë: "Wal imanu wahidun wa ahluhu fi aslihi sawa'. Wa tafadulu bainahum bit-taqwa wa makhalafatul hawa wa malazamatul ula." Ka thënë Imam al-Tahawi që imani është njëri. Besimi është njëri. Nuk ka besime të ndryshme, por një është besimi. Dhe pjestar të besimit janë një, ka thënë. Ato të cilët besojnë janë një. Kanë një princip, kanë një bazë e cilë i bashkon ata. Në esencë. Por kanë ndryshime me distyretet në takua, e cilë është devoqëmëria. Një besimtar është me i devoqëm, një besimtar tjetër është me pak i devoqëm. Por se cili prej tyre ndan me njëri tjetrin ose kanë të përbashkët besimin. Dhe gjithashtu cilësohen nga njëri tjetrin nga kundërshtimi i nefseve të tyre ose nga mbështetja e tyre në principet e Islamit. Tre gjëra përmendë këto janë të rëndësishme që ti dim dhe gjithmonë ti kemi parasysh. Tre gjëra janë të Imam al-Tahawi që ndryshojnë besimtarin nga besimtari. Të gjithë janë ehlin iman, të gjithë janë pjesëtarë e këtij besimit. Të gjithë janë vëllezër me një tjetër, por gjërat që lartëson njërin nga tjetri është dhe njëherë është takuaja, e cila është devotshmëria. Dhe e cila kërkohet nga besimtarët në shumë vende në Kur'an. Ja ju alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Flet për o ju të cilët keni besuar, thotë të jeni të devotshëm. Të keni frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu në versetet tjera të Kuranit bëhet fjalë për njëjtë gjë. Bile dhe arsyeja e agjërimit është një njeriu të arrijë devotshmërinë. Arsyeja e haxhit është që njeriu të arrijë devotshmërinë. Dhe thënë gjitha këto ritualet islame, gjitha këto adhurimet e islamit si princip ose si bazë kanë që njeriu ti vendosin në zemrën e tike devotshmërinë, ta bëjnë të devotshëm.
Prandaj e para e cila ndryshon prej besimtarit në besimtar është devshmëria e tij. Dhe e dyta thotë është kundërshtimi i epsheve të tij. Sa është i vullnetshëm dhe sa është i fort ai që ti përballojnë epsheve të tij. Ai i cili përballon më shumë ka një grad më shumë tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe treta thotë është ata të cilët kapen ose lidhen me principet kryesore të Islamit më shumë. Janë të paluhatshëm, janë të kapur me principet e Islamit. Dikush një prej besimtarëve e pyet Romiun, Xhelaleddin Romiun me vlanë ai ka thënë. Dietari njoftën Islam se çka është më e mirë se sa falja? Çka është më e lartësuar se sa falja namazit? I ka thënë Romiun është besimi i asaj faljes, është shpirti i asaj faljes. Që dhe thënë është imani, më lartë se sa falja, më lartë se namazit. Se ti pa iman nuk mund të falë. Pa pasur imanin në zemrën, njeriu nuk mund të falë. Pra ndaj për këtë ka thënë, më sipër se namazit, është shpirti i namazit, i cili është besimi. Gjithashtu, ka thënë Romiu se imani ose besimi, në shpirtin ton është sikur uji i cili është por gjunat e dynjaja të cilat ty të rrethon, punë të cilat ty të rrethojnë, besimin ata të cilët ai është besimi në shpirt të rrezojnë ujin. Por në momentin kur ai përzihet, por është ata thonë se pejgamberi thotë dhe të gjithë ne kemi të përzier me dynja, me që jemi pjesëtar të kësaj dynjaje. Atëherë ky uji fillon të merr substanca të ndryshme. Uji i pastër fillon të merr substanca të ndryshme. Dhe ka të regon për atyre të cilët uji nërshon gjyren. Prej substancave të zeza, arrin të nërshon gjyren dhe bëhet i zitet uji. Dhe këto njerëstet kujtojnë se gjunahet e tyne, liksina që ka në jetë, vinë nga uji. Por a i thëtë jo, uji në të vërtet është i pastër. Por ato substancat, të cilët kanë hi në ujë, e kanë ba ujë në zi. Por ujë, në basë, në esencë, është i pastër. Ashtu është dhe shpirti njeriut me imanin e ti tek njeriu. Është i pastër. Por gjunahet dhe kjo dynja e cilat në dhe thonë, janë edhe të cilët e nxin ujë. Pra ne, mos të ngatrohet njeriu, mos të thonë që unë jam kështu, kështu më ka krijuar Zoti mu të keqë. Më ka dhanë zemër të keqë, jo. Allah të ka dhënë shpirt të pastër, ashtu siç është uji i pastër. Por gjunat dhe dynjaja të cilat ty të rrethon, punë të cilat ty të rrethojnë, janë ato të cilat ta trazojnë ujin, ta trazojnë imanin. Por vazhdon të thotë se pejgambert janë ata të cilët vijnë tek njerëzit dhe i rikujtojnë atyre esencën e tyre. Dhe ato janë si oqeanet të thotë. Që me gjithë se lumejt hinë në to dhe këta lumejt mund kënë substancët e kësia por prapë oqeanit arrin ti mposhtin këtë substancët dhe prapë uji i oqeanit mbeti pastër. Me gjithë se lumejt me fliqësira, me kafshë të cofura e me çdo gjë që jeli njerëzit prapë hinë në det por prapë nuk arrin të trazojnë oqeanit. Oqeanit mbeti ashtu si qashtë. Ashtu janë dhe profetët pejgamberi dhe Allah subhanahu wa ta'ala, të cilët janë si oqeanit, dhe i rikujtojnë njerëzve atë pastërtinë e tyre. Kjo ka qenë roli i profetëve. Nuk ka qenë roli i profetëve me kujtu diçka të re, ose me sjellë diçka të re tek njeriu, por me dërgu njeriu tek origjina e tij. Me rikujtu njeriu, sepse origjina e tij është një uj pastër. Shpirti ti me besim është i pastër, është i kthjellë. Për një atë dhe Kurani ka thënë, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ju ka ardhur juve një profet nga ana juaj. I juaj. Uj i kthjellë. Ashtu si qeni edhe ju në origjin, në bazament uj të kthjellë. Ashtu është edhe profeti. Min anfusikum prej jush. Është për jush. Imani i shëndosh,
dhe imani i fort, është ai i cili e mban njeriu të lidhur fort me krijuesin e tij. Se cili të imagjinoj njeriu i cili ecë në këtë botë me iman, me besim, si ai njeri i cili gjendet në errësirë. Dhe janë disa individ në errësirë. Dhe këto gjatë natës dëshirojnë të falin namazin. Por nuk e din se ka i ta kanë kible. Në natë, shumë prej tyre nuk e din, dhe disa kthehen me një drejtim dhe thonë që ndoshta në këtë drejtim do të jetë kible. Po njëri nga ata është i sigurt në drejtimin e tij. Thotë që kibla është në këtë drejtim dhe pikë. Dhe ditën tjetër, të nënesëmën, vazhdojnë faljet e tyre. Dhe këto njerëz të cilët ishin të pasigurt se nga ishte kibla, drejtohen drejt kibles. Sepse shikojnë del dillit, njeriu arrin ta kuptojnë përmes dillit se ku është drejtimi kibles. Kurse ai i cili ishte dhe natën i drejtuar nga kibla, a ka nevojë të kthehet nga kibla? Ai është i drejtuar. Nuk ka nevojë. Ai edhe në errësirë ka qenë i drejtuar nga kibla. Por edhe ditën i drejtuar nga kibla, s'ka nevojë të kthehet majtë ose zodiatas, është i drejtuar. Ashtu është edhe njeriu i cili ka besim në këtë botë. Të gjithë një ditë do të drejtojnë para krijuesit. Të gjithë do ta pranojnë realitetin. Edhe ai i cili është pabesimtar në këtë botë kur jeton, në momentin kur ai i mbyll sytë, ai shikon realitetin. Ai përballohet me realitetin. Askush nuk mund ta mohojë realitetin. Askush. Të gjithë ditën kur do të vdesin, do të jenë besimtar. Të gjithë ditën kur vdesin, janë besimtar. Pse dhe janë besimtar? Sepse shikojnë ditën e gjykimit, besojnë në ditën e gjykimit. Besojnë në realitet. Se kanë parasysh të tyre. S'mund ta kundërshtojnë këtë fakt. Por ka rëndësi me kënd se ai personi i cili dhe natën ishte çka? Ishte i drejtuar nga kibla. Allahu e kishte drejtuar atë person nga kibla natën. Por edhe ditën ai ishte drejtuar. Kështu janë edhe njerëzit në këtë botë. Imaginone atë një femër e cila nuk din se ku i ka stolit e sajnë. Dhe shikon në shpirë nga krahi djathë, nga krahi majtë, për para, mra pasaj, shka një dhomë tjetër, shka ka nëllë me te. Por ka dhe thanë stolit e sajnë janë shumë të veshme, dhe ajo ka nevoj që t'i malin e ta. Po ne shikon e shtu si ja abitur gjdo kundin, se nuk e din se ku janë. Dhe në moment kur ajo i gjen ata, ajo e qetësohet. Dhe drejtimi saj është thjesht tek stolit. Do thënë ajo din se i ka për para syve. Nuk ka nevojë më me shikuar për stolit e saj. I ka para syve. Përballohet me realitetin. Është e qetësuar. Ashtu dhe njerëzit në këtë botë të dashur besimtarë dhe besimtare. Ashtu dhe njerëzit. Njëri hidhet sipër, tjetri nga djathta, tjetri nga majta, tjetri nga dynjaja, tjetri nga parja, tjetri nga familja, tjetri nga parfisi, tjetri nga bukuritë e kësaj bote, tjetri. Po sa ka prej atyre të cilët janë të drejtuar tek e vërteta që në këtë botë. E ndjejnë realitetin që në këtë botë. E dinë se ku është stolia që në këtë botë. E dinë se ku gjendet stolia në këtë botë. Pra ne janë të drejtuar, edhe me gjithë se nuk e shohin, e din se ku është. Nuk e shohin me sy, por e din se ku gjindet. Dhe ditën e gjykimit, kur dalin pra Allah, subhanu dhe ta'ala, atë janë dhe thanë, me të njëjtin besim. Por qka ka thanë Imam Aliu, radiallahu anhu? Qka ka thanë? Ka thanë ditën kur une do të rinjallën para krijuesit besim jem, asë nuk do të shtohet asë pak ka thanë. Unë me të njëjtin besim do të rinjallën. Pse? Sepse Allah subhanu dhe ta'ala ja ka hapur perdet e tia, dhe thani ja ka hapur ata të cilët i mbulonin sytë e ti dhe zemrën e ti, ja ka hapur ata. I ka treguan realitetit, qka është realitetit? A i ka ndi me zemrën e ti në këtë botë realitetit? Ka ndi pranin Allah subhanu dhe ta'ala në këtë botë? Pranin,
imani ti në ditën e gjykimit nuk i shtohet. S'ka nevojë. Atë shumë ka pas iman që në të botë. Dhe për këtë kod nuk e ka thënë këtë fjalë, që ditën e gjykimit kur dal për Allah, imani nuk shtohet. Aty me siç ka kënë këtë botë. Ne i bëjmë thirrje njerëzve si musliman në besim. Nuk bëjmë thirrje në gjanat e tjera të kësaj botë, por bëjmë thirrje në besim. Ashtu siç edhe pejgamberi Allah subhanahu wa taala i kanë bërë thirrje njerëzimit për në besim. Dhe ai i cili ka besim tek Allahu, ai është i shpëtuar në këtë botë në botën tjetër. Një beduin vjen tek profeti ose disa njerëz vijnë tek profeti duke thënë se ne kemi besuar dhe Kurani thotë se jo nuk keni besuar tek. Nuk keni besuar. Por thoni, "Olem kulu aslamna", thoni që na thjesht kena pranuar Islamin, por s'keni besuar. Por imani thotë do të hinë në zemrat e tuaja, do të ndonë punë që imani të hinë në zemrat e tuaja. Pra në inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala në banë se cilin për nesh, për atyre të cilët jetojnë si besimtar dhe vdesin si besimtar. Që të të thot, jetojnë me iman në zemrën atyre dhe vdesin po me atë iman. Dhe ditën kur dhe të nxalën para kryusit të tyre, kur dhe të balafaqohen me të vërtetën, balafaqohen si njështë të ndëruar me iman dhe me besim. Allah subhanahu wa ta'ala në i falë gabimet tona, gabimet e prindve ton, gabimet e fëmijëve ton, inshallah Allahu na dha ndihmë dhe na forcoft kam tona, trupat tona në këtë besim, në besimin islam. Amin, walhamdulillahi rabbil alamin.